Nga jashtë duken si armiq, njëri përbuz tjetrin në mitingje, ndërsa tjetri akuzon si armik të demokracisë. Por në thelb Edi Rama dhe Sali Berisha janë të njëjtë. Dy figura që nuk e konceptojnë politikën pa vetveten, që nuk e imagjinojnë partinë pa emrin e tyre në krye dhe që nuk e pranojnë logjikën më elementare të demokracisë, rotacionin. Për 34 vjet, Shqipëria ka parë vetëm fytyrat e tyre në qendër të çdo krize, pazari apo zhvillimi politik. Të dy kanë qenë kryeministra, njëri 8 vite, tjetri 12 vite. Të dy kanë qenë lider partie për më shumë se 2 dekada. Edhe të dy sot refuzojnë të ikin, pavarësisht moshës, dështimeve apo lodhjes kolektive që kanë shkaktuar. Rama thot se do të largohet kur të doj vet. Nuk pranon zgjedhje brenda partisë. Nuk lejon ga reale për drejtuesit. Nuk toleron asnjë strukturë që ta sfidojë. Ka hequr çdo rregull që e detyronte të jap dorëheqje pas humbjes së zgjedhjeve. Ka ndërtuar një sistem ku edhe kur PS fiton, ai është triumfatori absolut, por edhe kur humbet, e kalon fajin diku tjetër te qarku kandidatët apo Berisha nga ana tjetër është kthyer në versionin grotesk të vetvetes, edhe pasi u shpall non grata nga SBA dhe BE, edhe pas përçarjes së PD-s, edhe pas humbjeve të njëpasnjëshme, ai vazhdon të sillet si i përjetshëm. Çdo zgjedhje është një fars ku kandidon vetëm për të marrë 98% të votave. Dhe askush në PD nuk ka guximin të thotë se koha e tij ka mbaruar. Në thelb Rama dhe Berisha janë bashkë në këtë sistem. Jo si aleat politik, por si garant të një skeme ku rotacioni bëhet vetëm mes tyre dhe kastave që kanë ndërtuar. Asnjë risi, asnjë figurë e re, asnjë ide e ndryshme nuk ngrihet dot në PS apo PD pa bekimin e tyre. Shqipëria sot është një vend ku pluralizmi është kthyer në një qark të mbyllur. Voton të majtën apo të djathën, por të qeverisin të njëjtët. Është një teatër me 2 aktorë kryesorë që ndajnë gjithçka përveç mikrofonit. Edhe të gjithë aktorët e tjerë, deputet, ministra, drejtues lokal, janë veçse figurantë që pranojnë rolin për të mos u nxjerrë jashtë skenës. Ky nuk është thjesht problem partie, është një dramë e përbashkët kombëtare, sepse nëse udhëheqësit janë përjetësisht të njëjtët, atëherë as historia nuk ka si të ndryshojë.